Përshëndetje të gjithëve, faleminderit shumë që jeni pjesë e këtij webinari. Ne si Expositi Albania vazhdojmë organizimin e webinareve. Ky është webinari 8 që kemi organizuar dhe këtë herë vim me një sektor shumë të rëndësishëm, siç është sektori bujqësor dhe me një temë 8 sensitive që janë financimet në bujqësi. Unë kam nderin që të kemi një panel shumë interesant sot. Paneli përbëhet nga zoti Agim Rapaj, kryetari i Këshillit Agrobiznesit Shqiptar. Përshëndetje zoti Agim. Nga zoti Fatmir Nikolli, drejtori rajonal për agrobiznesin nga institucioni financiar NOA, zotin Alban Mara, drejtori aprovimit të kredive, departamenti i riskit nga OTP Bank, zotin Ervin Boçi, koordinatori kredis agro nga Credence Bank. Gëzojmë shumë që u kam do në këtë panel, do fillojmë njëherë me trajtimin e temave kryesore, duke qenë se kjo është edhe interesi i audiencës momentalisht. Një pyetje që do t'ju drejtoja të gjithëve, është shpesh në të gjithë analizat që bëhen, është thënë që sektori bujqësor është më pak i prekur nga situata e pandemisë botërore. Sa e vërtetë është kjo parë nga këndvështrimi se cilit për ju shqenë ekspert të fushës dhe nga pozicionit që bani, dhe si do të ndikojë në afat, si ka ndikuar në afat shkurtër dhe si do të ndikojë në afat gjatë pandemia botërore sektorin bujqësor. Zoti Agim, do doja shumë të dija inputin tënd për sa i përket kësaj si fillim dhe më pas të kolegëve të tu një nga një. Në fakt ty e filluat me një fjali që sektori agro është më pak i prekur, por nuk sa të krahasuar me kë. Unë do të thosha dakord, është më pak i prekur nga turizmi, është më pak i prekur nga shërbimet, më pak i prekur nga transporti, por jo më pak i prekur si sektor. Këshilli Agrobiznesit është një organizat që nga fillimi, sidomos pas tërmetit, post tërmet edhe post gjatë Covidit dhe tani, ka punuar dhe vazhdon të punoj me 25 shoqata dhe 12 këshillat rajonar online në një platformë ku ne trajtojmë çdo ditë problemet që na lindin. Dhe problemet janë të shumta, kanë qenë të shumta, dhe vështirësitë po gjithashtu kanë qenë të shumta. Ne jemi përqendruar në 9 halka kryesore prodhuese të sektorit të furnizimit të popullit me ushqime. Sidomos jemi përqendruar ke bujqësia. Unë qendër të saj është fermeri, kemi vazhduar me blektorin ku janë blektorët, vazhdojmë me peshkimin dhe akuakulturën, edhe është një sektor mjaft i rëndësishëm i halkave prodhuese të zinxhirit ushqimor. Njëkohësisht vazhdojmë me agrobiznesin, ku në qendrat e tyre janë qendrat e grumbullimit, ku elementi kryesor, aktori kryesor janë qendrat e grumbullimit. Kemi vazhduar me agropërpunimin, ku janë subjektet e industrisë ushqimore që përpunojnë produktet bujqësore dhe plektorale. Kemi vazhduar me agroturizmin dhe mjedisin, janë sektor mjaft të rëndësishëm në fushën e agros. Dhe kemi mandej jemi përqendruar fort tek bimët mjekësore, heterovajore dhe bletaria, dhe këtu përsëri është një ushqim shumë i rëndësishëm dhe një sektor ku punësojnë shumë nga fermerët në këtë periudhë dhe vazhdimisht. Kemi vazhduar me tregjet agroblektorale dhe në fund si arterje kryesore është financa. Pra, të gjithë këta sektor që ne i kemi mbajtur në kontrol gjatë kësaj periudhe veçanërisht gjatë kësaj periudhe, janë përqendruar dhe kanë të njëjtën vështirësi dhe të njëjtin problem me financën. Tashmë me financën ne themi që kanë problem për arsye sepse vetë sektori është në vështirësi gjatë gjithë këtij periudhës së tij dhe kur koincidon periudha dhe fushatës me periudhën e Covidit, atëherë vështirësitë dyfishohen për sa i përket të sektorit. Por në të njëjtën kohë, edhe në periudhën e post-tërmetit, zona sidomos e prekur ishte përsëri në një periudhë fushate, sepse ishin mbjelljet e vjeshtës, në atë kohë që ishin mbjelljet që janë mbjelljet kryesore dhe në pranverë ishin mbjelljet e pranverës dhe vjeljet e perimeve kryesisht, ndërsa në vjesht ishin vjelje e frutave. Tashmë në këtë këndë vështrim që ne kemi parë dhe në problemet që ne kemi parë, dy janë çështjet kryesore që na kanë shqetësuar dhe na shqetësojnë, vazhdojnë na shqetësojnë. E para janë koha e vjeljes dhe koha e mbjelljes. Të dyja këto janë të lidhura ngushtë me koston. Nëse fermerët në të gjithë sektorët nuk vjelin në kohë dhe nuk mbjellin në kohë,
Atere, humbja atyre është për logaritur në mesatare rreth 30%. Dhe këtë 30% bujësia ka humbur në të dyja rastet. Edhe në rastin e parë për post tërmetit, cilë më zonë të përmënd, por edhe në rastin tjetër. Momentit dytë ka të bëj me funizimin dhe të lidha këto janë të lidhura me koston, pastaj që këtu është e lidhën ngushtë dhe me financën. Kemi një veçanti në sektorin agro. Të gjithë pothuajse subjektet që ne njohim dhe që jemi vazhdimisht në kontakt me ta, nuk janë subjekte të situash të konsoliduara, por ato pare që ata fitojnë, ato të ardhurat që ata marrin i reinvestojnë me njëherë. Dhe kur ndodhen në momentet të tilla të vështira, ata ngelen pa mjetet likuiduse dhe është shumë e vështirë në këto dy situata post-tërmet dhe post-Covid që ata të balancojnë dhe të realizojnë ato kërkesa që kanë për mjete financiare. Janë burimi kryesor i tyre, ne duhet të përmendim, janë emitancat, por në të njëjtën kohë janë edhe institucionet e mikrokredis, janë shumë të rëndësishme. Unë duhet të përshëndes edhe Credins Bank, e them sinqerisht këtë, sepse ka ngritur një grup të veçantë prej më shumë se një viti e gjysëm, i cili është i fokusuar edhe në bashkëpunim me ne, por është i fokusuar tek agro. Ne kemi bërë vizita së bashku me ta në shumë subjekte, me të cilat që kemi konstatuar që kur kemi shkuar në vend, ka ndryshuar edhe koncepti që ka pasur oficeri kredis, që ka pasur institucioni kredis, përsa i përket subjektit. Sepse aty e i ka parë nga afër, se çdo të thot të punosh në sektorin e bujqësisë dhe sa resurse ka, kur ai ka fondet financiare. Dhe shpesh herë, Credins Bank ka ndryshuar edhe në halka të veçanta, sidomos të tregjet agroblektorale, ku ka financuar tregun e Tiranës dhe Durrësit, dhe ka arritur që ky treg, përmes financimit të kredinësit, ka bërë të mundur që të ketë një, si thua, kusht, të ketë kushtet të tilla, që të plotësojë të gjitha kriteret e që kërkojnë sot për tregjet agroblektorale. Por është i vetmi në Shqipëri, për Tiranën dhe Durrësin, që plotëson të gjitha kriteret. 33 të tjerë kanë nevojë për financim, janë të domosdoshëm për sa i përket zinxhirit ushqimor për furnizimin e popullit me ushqime, sepse janë halka kryesore, por ama të gjithë këta janë të stepur në këtë situatë dhe institucionet financiare përsëri janë jo të konsoliduara ose të garantuara për t'u dhënë këtë kredi. Është domosdoshme bashkëpunimi midis nesh. Absolutisht. Për të mbetur tek pyetja e parë, për ta parë sektorin përgjithësi pa kaluar tek pjesa e financimit që do ta marrim hall gjatë gjithë webinarit. Nga pjesa e Credins Bank, meqense edhe u citua nga zoti Agim. Ervin, si paraqitet situata parë nga këndvështrimi juaj? Është prekur sektori bujqësor? Ashtu si kurse janë prekur sektorë si turizmi e tjere tjere, apo ka qënë diçka më e moderuar pjesa e pandemisë dhe një formë tjetër prekja nga COVID-i? Karantinimin masë i shëqërisë, por si rrjedhoj edhe mbyllje njësër aktivitetesh, sigurisht që kryon një impact negativ në ritmet e rritjes ekonomike. Ne mund të themi që i vetme sektorit cili rezistoj me ngulm është bujësia. Sigurisht gjatë javëve të para të fillimit të karantinës pati një paqartësi që ka kaluar nga paniku i krijuar, mirëpo sapo u konfirmua që rrugët e kalimit ndërkombëtar, pra rrugët e transportit ndërkombëtar, me të cilat bujësia jonë kryesisht eksporton, sidomos në vendet e Ballkanit, pra me të konfirmu të dhënia okej për transportin ndërkombëtar, krijoi një lehtësi të situatës. Sektori bujësor realisht de facto ja doli që të ishte decisiv dhe i strukturuar në një kohë kur gjithë sektorët e tjerë të ekonomisë patën goxha probleme të theksuara. Mirpo kjo nuk do të thotë se sektori, sigurisht tha dhe zoti Rave, se sektori agrobiznesit nuk pati rënje. Absolutisht që po. Mirpo krahasuar me gjithë sektorët e tjerë të ekonomisë, ne mund të themi që gjatë këtij tremujori kemi qenë goxha decisiv në rritjen e ekonomisë kombëtare. E drejtë. Zoti Fatmir, po nga aspekti i NOA-s, si është trajtuar nga ana juaj, si është parë sektori bujqësor? Si që përmendët edhe nga kolegët më parë, bujqësia është sektor shumë i rëndësishëm i ekonomisë tonë,
Dhe së bashku me turizmin janë dy nga sektorët që përbojnë potencialin kryesor dhe ku ne kemi avantajët kryesore konkurruese. Para kjo edhe nga peshat që zënë në prodhimin e përgjithshëm bruto, si dhe nga numri konsorve, apo nga shtimi i individve apo bizneseve që po investojnë në këtë sektor. Gjithashtu, për herë më shumë kemi një trend në rritje të eksportet produkte bujësore, duke qënë ose par kjo edhe nga shtimi pikave grumbullimit apo i eksportuesve të nërshë. Pra, po të marrën trendit e viteve të fundit të bujësis, kemi i zhvillim që ndrushëm të bujësis. Në lidhje me situatën COVID-19, patëmjërsisht bujësia, par nga përngështemi jonë, është një nga sektorët më pak të preku. Që në kuptonë se nuk është sektor i pa preku, po krasimisht, nëse si përmonë dhe zoti Rape, krasimisht me sektorët e tjerë të ekonomisë, është një nga sektorët më pak të preku. Biles në disa nën kategoritë të saj, ka rezultuar sezoni fundit, pak në plasim, ka rezultuar shumë pozitiv, pasi po përmondim prodhimin e perimeve në sera, ishte sezoni i tanishëm, është sezoni më mirë përsa i përket nivelit të çmimeve. Krahasuar ndoshta edhe me sezonin e fundit, ku patëm problematiken me pjesën e domatë, katravecit në lidhje me çmimin. Ajo se si e shohim ne, është ekzuria e bujësis është pozitive dhe është një sektor atraktiv dhe tërheqës për investime. Kështu që në vjetë përgjithshme, është prekur, por krasimisht me sektorët e tjerë, është duke si ka i ka mbjetu kësaj vali transicione dhe po vazhdojnë dhe po ndërmerin investimet vazhdojshme në lidhje me këtë sektor. Faleminderit, zoti Fatmir. Do t'i drejtohesha edhe kolegut OTP Bank, i cili profesor departamentin e riskut në bankën OTP, zoti Alban, parë nga syri i drejtorit të riskut, personit i cili normalisht gjërat e shikon me lupë, si është paraqitur situata e sektorit bursor në kundërshtimin tuaj? Ashtu si që ishte fillimi i pandemisë, shumë biznese dhe shumë të gjithë, gati po thosë të gjithë sektorët, rendën që të merrnin moratoriumin e ofruar nga Banka e Shqipërisë. Dhe ajo që rezultoi është që i vetmi sektor që nuk aplikoi në masë ishte pikëri bujësia, dhe në ato raste që është aplikuar janë tërhequr nga moratoriumi, pasi siç u thash, situata në bujësi, koha tregoi që ishte e paraqitshme, sigurisht pati panik, pati efekt, nuk mund të themi se pati efekt, por që ishte më tepër prudencë tepruar e vetë bujqve dhe investitore, se sa ishte një reagim i tregut. Që në këto kushte, nuk mund të themi që tani më këtë sektor është në panik, sigurisht që ka efektet e ti si sektor që vinë nga palë të treta, qoftë eksportet, qoftë kërkesa në treg e cila ndikohet edhe nga konsumi, i cili në disa momente mund t'i edhe i rënë për arsye sepse barët, restorante, hotelet mund t'kenë pasur një ngërç, por që sigurisht koha tregoi që këto në momentin që kthehen në trend normal dhe pasi uri hapën, dhe bujësia automatikisht kaloi në një trend normal. Kështu që nga ana e pamjes riskut nuk mund të themi që pati një provizionim të lartë të këtyre kreditëve, pati një rezervë momentale, një stopim momental, por që në këtë moment mund të themi që nuk ka asnjë lloj biles, ne jemi kthyer në trend normal kreditimi. Kemi kërkesa nga kjo lloj këllë industrie, e cila vazhdojnë dhe shërbet nga banka me shumë korrekci. Faleminderit. Okej, atyre, do vjojmë diskutimin për pjesën konkrete, përsa i përket pjesës së financimit. Tema e financimit tham është një temë tepër sensitive në këtë periudhë dhe relevante për bizneset në sektorin bujësor. Kash, në paketën e fundit ekonomiko-financiare që ka përgatitur për të mbështetur subjektet prodhuese dhe halkat kryesore të zinxhirit që furnizon me ushqime, ka propozuar masat konkrete. Zoti Agim, cilat janë këto masa konkrete shkurtimisht për të mbetur pastaj tek masa që i përket pjesës së financimit, për ta shqyrtuar atë pak më holl. Ne ka kemi propozuar masa në katër shtylla kryesore. Në radhë të parë ne kemi propozuar disa masa për sa i përket kooperimit dhe koordinimit, kemi propozuar masa për sa i përket mekanizimit, inovacionit dhe digitalizimit, rritjes së ofertës financiare dhe disbursimit të fondeve grant,
dhe përmirësimit të disa akteve ligjore që kanë impact drejt për drejt në zinxhirin ushqimor që unë përmenda në fillim. E kemi marrë dhe kemi trajtuar në detaje të katër këto shtylla në mënyrë të tillë që edhe për bankat të jetë atraktive dhe sa më i qartë e gjithë panorama që zhvillohet në sektorin agro. Të gjitha subjektet ose shumica subjekteve në sektorin agro, qëllimin kryesor kanë prodhimin e ushqimit për popullin dhe ky është një ndër elementet kryesor mbi të cilat ne jemi fokusuar dhe këtu jemi përqendruar edhe me studimet tona. Kemi bërë disa studime në këtë periudhë, kemi parë efektet dhe kemi arritur edhe në disa konkluzione paraprake. Por unë të katër kolegëve, tre kolegëve që janë këtu, po edhe disa të tjerëve, do t'ju tregoj këto konkluzione që ne kemi arritur dhe konkretisht do të përmend disa elemente të rëndësishëm që për ne janë mjaft decisiv për sa i përket ruajtjes së nivelit dhe vazhdimit të përballuar vështirësisë. Ne mendojmë që duhet investuar dhe duhet koordinuar në radhë të parë, prandaj kemi përmendur dhe kooperimin dhe koordinimin si hap të parë në të gjitha hallkat dhe në të gjitha subjektet prodhuese. Deri më sot kemi pasur një praktikë që jemi përqendruar tek qendrat e grumbullimit, të cilat kanë marrë kredi, kanë marrë grande, janë zhvilluar, por këtu ne duhet të kemi parasysh sepse qendrat e grumbullimit nëse do të vazhdojnë të kenë një prioritet krahasuar me subjektet e tjera, atëherë eficienca e financimit nuk do të jetë ajo që pritet. Sepse në qovë se qëndrat e grumullimit, sot janë 224, kemi pasur vetëm 13 në vitin 2005, edhe ato të ndërtuara me fondet të donatorve, sot kemi 224, kjo si rezultat edhe investitorve privat, edhe financimit bankar, edhe donatorve, por edhe grandeve. Në këtë moment, ne kemi menduar që duhem parti qitha halkat me të njitin prioritet në mënyrë që të funksionojë zinxhiri. Në qovë se nuk ka prodhim, nuk ka që duhet qëndrat e grumullimit, dhe në radhë parë do përqendruar tek fermeri, tek prodhuesi, është ai kryesori mbi të cilin ne duam të forcohet dhe të punojë. Por ne kemi sot një element mjaft të vështirë për të zgjidhur dhe ka 30 vjet që nuk po zgjidhim dot. Kemi 15% fermerëve të cilët janë të formalizuar, që kanë një NIP, që janë rreth 50.000 dhe kemi 300.000 të tjerë që nuk janë të formalizuar. Këta nuk përfitojnë, këta 300.000 nuk mund të përfitojnë as kredi, as subvencion, asnjë gjë tjetër sepse ata janë jashtë tregut. Janë jashtë tregut në të gjithë konceptin, edhe të sigurisë ushqimore janë jashtë tregut. Pra në këtë koncept ne kemi përmendur fort që shoqëritë e bashkëpunimit bujqësor dhe klasterat janë dy elemente kyç të cilët do t'i krijojnë mundësi sektorit në të përfitojë sa më shumë financime, do t'i krijojnë mundësi bankave që të përballen me subjekte më kolektive dhe këtë kemi provuar me kooperativat e financimit edhe me Fedinvestin, edhe me NOA-n, edhe me gjithë shoqëritë e mikrokredis të cilat në një moment të caktuar kanë ndërhyrë në tregun informal që po e quaj këtë 300.000 fermer, por banka e ka shumë vështirë të ndërhyrë në këtë treg. Prandaj është domosdoshme që të ne dhe po punojmë fort, janë krijuar 104 kooperativa, shoqëritë bashkëpunimit bujqësor dhe ne kërkojmë me insistim të ndryshojë ligji në mënyrë të tillë që të kemi mundësinë që të rrisim masën e financimit. Elementi dytë ka të bëjë me kolaterali. Ne në bujqësi kemi mjaft vështirësi për sa i përket plotësimit kriterëve të bankës për sa i përket kolateralit, por ka potenciale shumë të mëdha që ne mund t'i përdorim si kolateral. Ne kemi propozuar të krijohet një libër për mekanikën bujqësore, për të gjitha mjetet e mekanikës bujqësore, siç janë automjetet që sot banka i merr pa problem në si kolateral dhe i pranon si kolateral në shumë raste. Mjetet e mekanikës bujqësore në të gjitha vendet pranohen si kolateral, tek ne nuk pranohen sepse nuk ka një libër. Nuk ka një libër që të jetë i mirë organizuar dhe të plotësojë gjithë ato kritere që duhen për garancinë. Një pjesë e mirë e tyre janë pa targa, një pjesë e mirë e tyre janë pa leje qarkullimi. Për këtë kemi kërkuar që ky treg, ky sektori mekanikës bujqësore të formalizohet. Në të njëjtën kohë ne kemi folur fort, kemi punuar fort për sa i përket inovacionit, sepse ne kemi bërë dy modele për sa i përket platformave elektronike. Platformat elektronike për të komunikuar me njëri tjetrin. Kemi midis shoqatave kemi bërë një platformë, po njëkohësisht edhe një projekt i financuar nga qeveria japonisë po përfundon një platformë tjetër në kuadër të Këshillit të Agrobiznesit dhe këto modele ne jemi munduar që t'i krijojmë kushte dhe të krijojmë asete të tilla në sektorin bankar për sektorin bankar në mënyrë që të jenë sa më atraktive. Sepse realisht janë mundësitë që të thithen financime. Kemi një element tjetër të rëndësishëm përsa e përket çështjes së garancisë që ka dhënë Bersh. Bersh ka dhënë një garanci
më shumë se 200 milion euro, rreth 40% janë konsumuar deri tani për sektorin agro, por ky ka ngelur pas zgjidhje dhe i kemi bërë një kërkesë Ministrisë së Bujqësisë që këtë problem ne ta zgjidhim sa më parë në mënyrë që bankat ta përdorin me eficiencë edhe këtë mundësi për të plotësuar kolateralin. E fundit mbetet kadastra, agjencia e kadastrës e krijuar tashmë po stabilizon një pjesë mirë të problemeve, por kjo do të hajkone vetë dhe besoj që këtu është edhe potenciali edhe rezerva më e madhe për ne që ne të rrisim kolateralin. Pra, në këtë këndvështrim, ne kemi folur, kemi punuar fort për sa i përket edhe fondeve grant, e kemi trajtuar të veçantë këtë, sepse një bashkëpunim midis projekteve të financuara me grant 50-60% dhe bankës është një element shumë i rëndësishëm për të rritur masën e financimit në bujqësi. Në gjithë sektorin ushqimor, jo vetëm në bujqësi, por në gjithë zinxhirin ushqimor. Dhe në këtë këndvështrim, duke parë si zinxhir dhe duke menduar dhe duke e studiuar këtë në këtë lloj forme, ne mund të arrijmë që të disbursojmë sa më shumë fonde sepse banka është e sigurt, por dhe ne jemi të sigurt që do të ketë eficiencë. Në të kundërt, por nuk ndryshuam në këto masa që ne kemi kërkuar, do të jetë e vështirë. Kemi kërkuar gjithashtu që të rritet masa e formalizimit. Ne kemi kërkuar kartën elektronike. Është domosdoshme që ne tashmë të evidentojmë fermerët dhe kemi kërkuar që me që do të ndërtohet dhe do të bëhet censusi popullsisë, i cili ka një buxhet 15-16 milion euro, ne të fusim këtu dhe 2-3 anketa të tilla në mënyrë që të evidentojmë dhe të formalizojmë sektorin dhe në të njëjtën kohë të propozojmë masa për uljen e Kosovës. Elementi kyç që ne të përfitojmë kredi nga bankat dhe bankat jenë atraktive ndaj nesh, ne kemi më së qartë do të ulur kostoja. Do të ulur kostoja në mënyrë të tillë që ne të jemi konkurues në treg. Ne tashmë po hapemi në tregun rajonal dhe kemi parasysh që në tregun rajonal është mjaft konkurues dhe konkurenca për bërë një risk të shtuar për sa i përket hapjes, sepse kemi një disproporcion shumë të madh midis subvencioneve të vendeve përreth dhe subvencioneve që ka Shqipëria. Prandaj ne kemi këmbullur fort që sa i temi këtij problemi ti shkojmë deri në fund, por këtë ne nuk mund ta zgjidhim vetëm, nuk mund ta zgjidhim pa bankat. Kërkohet një transparencë shumë e madhe, sidomos nga shoqata tona. Dhe ne këtë transparencë kemi përdorur me Kredinsin, ne kemi përdorur me Fedinvestin, që është e kemi dhe antar të shoqatës tonë, por edhe me shoqatën e mikrofinancës, por shumë mirë dhe me OTP-n tashmë, me që këta janë të interesuar dhe po shoh realisht në gjithë atë që kam dëgjuar, ne jemi të gatshëm që të punojmë me të gjitha bankat. Realisht unë kam kontaktuar të gjitha bankat përveç OTP-s që besoj shumë shpejt do të kontaktojmë dhe me ta, për t'ju paraqitur dhe atyre gjithë programin ton dhe gjithë ata që ne mendojmë si Këshilli Agrobiznesi që e kanë mundësin për t'u financuar dhe e kanë të nevojshme financimin. Jemi një situatë që nëse nuk ndërhyjm në kohë me financim, unë e përmenda, mos ndërhyrja në kohë me financim, edhe financimet që janë dhënë përpara mund të futen në një risk të madh. Kemi bërë disa propozime të tjera përse përket edhe faljes të disa detyrimeve që kanë ndodhur nga grantet e tjera që është një atavizëm që nuk e konceptoj dot. Megjithatë, propozimet tona tashmë unë ju dërgoj edhe ty ju e kam dërguar dhe kolegëve ju dërgoj, janë të detajuara, të mirë menduara dhe njëkohësisht me alternativa përkatëse për të realizuar. Unë mendoj që transparenca me bankat, paraqitja reale e situatës ashtu siç është, do të jap mundësi gjithë procesit për të pasur dhe për të furnizuar me mjete financiare. Në të kundërt, nëse ne nuk do të ndryshojmë formën e kooperimit, mënyrën e koordinimit, procesin e koordinimit sidomos, ne do të jemi në një vështirësi shumë të madhe edhe për periudhën që vjen. E drejt, pra, masa e tretë e propozuar është përmirësimi i situatës financiare dhe rritja e sasisë së disbursimit të fondeve, reduktimi i kohës së disbursimit e të gjitha këto. Nisur edhe nga kjo dhe nga gjithë shpjegimi që ju i bët të gjitha masave, por sidomos pjesës së financimit, do doja t'i drejtohesha zotit Alban përsa i përket pjesës së riskut. Si paraqitet situata e riskut që paraqet kreditdhënia në këtë kohë pandemie? A ka ndryshuar vlerësimi i riskut për kredit për sektorin e bujqësisë dhe sa të realizueshme janë këto le të themi pika kyçe të masës së tretë që ka propozuar Kashi në këtë këndvështrim. Nga pikpamja e riskut
si që thash dhe bupar, nuk është se ne kemi ndryshuar politikën tonë, edhe në direktivën e fundit që ka ardhur nga grupi OPP, asnjë nga kushtet të mëparshme të kreditimit nuk është prekur. Pra ne mbetemi në të njëjtat kushte që kemi qenë para pandemisë. Sigurisht që banka ka një dëshirë që të vazhdojë dhe të jetë aktive në pjesën e agrobiznesit dhe financimin e tij. Kemi qenë aktiv për aq sa mund të themi që kemi qenë, sidomos me skemat e Berzhit dhe të ndarjes së riskut. Kjo pasi qëndrojnë më së shumti ato që Zoti Rapa i tha më parë, që bankat deri ku të operojnë më vete në një treg jo mirë të strukturuar që nga regjistrimi i bizneseve ose individëve deri në finalizimin e transakcioneve është pak e vështirë, por ajo që mund t'ju them është që banka për sa i përket aspektit financiar, kredite që është një tregus i vlerësimit të rrezikut, nuk ka ndryshuar absolutisht normën e interesit, siç mund të ketë ndodhur për segmentet të caktuar, sepse ajo tregon një lidhje një korrelacion të drejtë. Në momentin që normat e interesit rritën, ato automatikisht edhe tregon që edhe riziku në ato segmente ose në ato industri është rritur. Gjë që nuk ka ndodhur për agrobiznesin, ne vazhdojmë mbajmë të njëjtat përqindje. Por më tepër mund të them që përqindja që të paktën OTP-ja ka në financimet për agrobiznesin është e njëjtë me industri të tjera. Kjo është një tregus që OTP-ja beson shumë fort që agrobiznesi është një nga shtyllat e rritjes së bankës në të ardhmen. Sigurisht këtu nuk mund të ketë përmendur që mos qenia aktiv e OTP-s deri më para disa vitesh ka ardhur nga fakti që nuk është investuar në këtë sektor me burime njerëzore së brendshmi, gjë e cila ka ndryshuar. Ne shumë shpejt do kemi një strategji të mirëfillt nga OTP-ja për e suportuar nga grupi për këtë sektor. Grupi OTP-s është një nimes shumë e madhe dhe prandaj ka dhe një reaktivizim shumë të mirë të bankës në nivel lokal, pasi vetë OTP-ja për këdo që është kurioz mund ta shpjetoj dhe ta shikoj edhe nëpër faqet e internetit, ka një background shumë të mirë në të industri dhe një know-how shumë të mirë. Ne do përfitojmë nga ky know-how, presim që shumë shpejt me finalizimin e strategjisë të kemi një lançim shumë të mirë në të gjithë sektorët e agropërgjësisë. Grupi është interesuar që të investojë dukshëm dhe mirë në këtë sektor, por sigurisht duke ruajtur parametrat e riskut, sepse siç kemi thënë, është një treg edhe një përsëri Zoti Rape, është shumë mirë që ka hendeshje dhe ka akoma punë, sidomos nga kuadri fiskal për tu rregulluar dhe për tu përmirësuar. Dhe më presim shumë që të gjithë fermerët të gjendet një mënyrë për tu përfshirë në legjislacionin fiskal, e cila do të jepë një hapësirë shumë të madhe bankës, OTP-s, por dhe bankave të tjera që janë këtu pranishme, për të përfshirë në financime. Pasi do të kemi parasysh që vetë bankat kanë një regulator i cili nuk lejon që fondet investohen në mënyrë jashtë rregullave ose jashtë konturave që lejohet dhe që parashikon regulatori në këtë rast, që është Banka e Shqipërisë. Kështu që në këtë prizëm OTP-ja mbetet një suport shumë mirë për në të ardhmen për të gjithë bizneset, sidomos pas lançimit të strategjisë që ne do të bëjmë, besoj brenda kohërit gushtit do kemi një finalizim. Faleminderit. Nuk mund të them më gjatë, nuk mund ndalim më gjatë sepse do të kalonim detaje shumë teknike, por pika kryesore janë që risku, që të jemi të qartë, risku nuk ka ndryshuar, risku mbetet i njëjtë si para pandemisë. Sigurisht që në segmentet të caktuara dhe rast pas rasti ne mund kemi dhe mund vrejmë që kompanitë të ndryshme ose investitorë ndryshme mund të afektohen dhe aty do vlerësojmë, por ajo që mbetet proteksuar është që në total ky segment dhe ky sektor mbetet një fokus për bankën. Sigurisht dhe normat, siç u thash, nuk kanë ndryshuar, që të tregojnë që ne vazhdojmë të mbajmë një nivel risku për këtë segment. Faleminderit Zoti Alban. Do t'i drejtohesha Zotit Ervin, cili ka qenë roli i sistemit bankar, sigurisht që ju do të referoheni Credit Bank gjatë kësaj situate,
përqasjen ndaj këtij segmenti me të rëndësi të veçantë siç është pjesa e sektorit bursor në kushtet e një ekonomie të tkurur. Domethënë kush ka qenë politika e ndjekur masat që u morën. E njëjta pyetje do të vijojë më pas edhe për zotin Fatmir nga NOA për të parë pak a shumë tani për të gjykuar mbi masat konkrete që kanë marrë bankat në drejtim të kreditimit dhe të financimit në sektorin bursor. Në Credens Bank, segmenti agrobiznesit është një strukturë më vete dhe mirë koordinuar. Ne kemi një staf të dedikuar në gjithë rrjetin e degëve, gjithashtu edhe në head office, pra në drejtoritë përgjithshme, i gjithë i përbërë nga specialist fushës, si në suportin e kreditdhënies, ashtu edhe në risk. Pra e kemi gojë të strukturuar me drejtoritë të ndara, riskun agro dhe suportin për kreditin agro, gjithashtu dhe analistë të dedikuar në gjithë rrjetin e degëve. Gjatë gjithë kësaj periudhe, ne me vendosmëri, le të themi, edhe pse ekonomia po kalon të një situatë jo të favorshme, nuk e kemi ndalur në asnjë moment financimin, sidomos për sektorin agrobiznesit. Pra, për ne të gjithë muajt, le të përjashtojmë pak muajin mars, ku pati pak një, le të themi, një në vijat përgjithshme një trendje, të vetë konsumatorit për dhe gjithë bizneset duke mos ditur vimësin se si do vazhdojnë të reagon të dhe më thënë vendi ynë dhe kësaj situate, por në gjithë muajt e tjerë, po, jo duke përjashtuar dhe dyrimisht muajnë mars, ne kemi pasur një thëri shumë normale dhe në asim moment nuk kemi tërhequr ose të kurur ne si bank drejt këti segmenti kryesisht. Gjithashtu në koordinim me Bankën e Shqipërisë, që në fillimet e pandemisë ne kemi shfrytuar çdo kërkesë të klientëve, flasim gjithmonë për segmentin agro, për shtyrje të kosteve, e cila relativisht në vlerë dhe në numër nuk ka qenë e madhe krahasuar me segmentet e tjera, pavarësisht se ne si bankë numërojmë mbi 1300 klientë në sektorin agrobiznesit, po gjithsesi numri i fermerve ose numri i subjekteve ose shoqërive të agrobiznesit e që në relativisht i vogël krahasuar me tjerët për shtyrjen e kosteve. Gjithsesi, çdo kërkesë e ardhur nga klientët tanë për shtyrje kostesh është konsultuar në kohë rekord dhe është kryer përgjigje më një hershme dhe është bërë e mundur që të shtyhen këto koste për periudhë nga 1 deri në 3 muaj sipas kërkesës klientit. Kjo mund të themi që i ka dhënë një frymarrje goxhat të madhe agrobizneset gjithë kësaj periudhe. Ka pasur shtim të kërkesave për kredi? Është ka lëvizur ky niveli, le të themi, i kërkesës krahasuar me një vit më parë në të njëjtën periudhë? Ne këtë vit faktikisht, siç e tha dhe kolegu pak më parë Fatmiri, ka ndodhur diçka që krahasuar, pra nëse do marrim buqit ose fermerët të cilët merren kryesisht me serat diellore, por jo vetëm, gjatë sezonit 2 të vitit 2019 ka pasur goxha luhatje në treg referuar çmimeve, pra nuk kemi pasur çmime të favorshme. Kjo referuar shumë faktorëve, siç është edhe sipërfaqja, siç është edhe pjesa e fragmentizimit të tokës, siç e tha dhe zoti Agim, edhe për elementë të tjerë, mirë po, realisht në sezonin e parë të këtij viti serat kanë dalë në treg me një çmim relativisht të voliçëm për to. Që do të thotë që në fillim, pra në momentin që bëhen punët stinore, pra kryesisht le të themi kredia për kapital qarkullues, ka ardhur në rritje gjatë në fillimit të vitit 2020. Pastaj për sa lidhet me investimet në asete fikse, mund të themi që kemi qenë në të njëjtat ujëra me krahasuar me një vit më parë, domethënë. Nuk është se ka pasur ndonjë luhatje shumë të ndjeshme. Megjithatë mund të themi që vit pas viti realisht, pra jo duke u fokusuar vetëm tek viti 2020, por vit pas viti, të paktën vetë dy vitet e fundit ne kemi pasur një kërkesë goxha rritje për financim, duke qenë edhe goxha fleksibël realisht në lidhje me klientët dhe me kolateralet e pranuara nga banka jonë. Pra, siç e tha dhe zoti Egim, nuk kemi fokusuar vetëm tek kolateralet të llojit hipotekë etj etj, por edhe tek format e kolateralit që janë pengjet, që kemi përfshirë këtu edhe automjetet edhe në një pjesë dhe makinaritë bujësore.
Faleminderit. Zoti Fatmir, për të njëjtën pyetje, kush kanë qenë masat politika që është ndjekur nga institucioni juaj, nga NOA, dhe si ka qenë ecuria e kreditimit për sektorin bursësor nga ana e institucionit tuaj gjatë kësaj periudhe? NOA si institucion e ka në fokus sektorin e bursës, bile ajo që mund të themi është që në krijimin e saj në 1999, klienti par i financuar nga institucionin NOA ka qenë fermer. Kështu që fokusi jon vazhdon prej 21 vitesh në kreditimin dhe asistimin e fermerve. Ajo që vjet re është që institucioni ka investuar në këtë sektor dhe vazhdon të investojë në mënyrë të konsiderueshme. Është e dukshme kjo po ta vëmë re edhe nga strukturat e brendshme si dhe nga know-how që ky institucion ka lidhje me sektorin bujqësor. Nga ana tjetër, puna cilësore e bën menaxhimin e kërkesave të klientëve për shtyrjet e kreditëve për efekt të COVID-19-s, ka bërë që NOA të vazhdoj pa ndërprerje kreditimin e bizneseve dhe familjeve shqiptare. Në këtë kontekst, kreditimi i bujqësisë ka vazhduar me të njëjtën ritmë, pra duke qëndruar pranë dhe duke mbështetur fermerët shqiptarë lidhë me investimet afashkurtra dhe investimet e paqarta. Ajo që vlen theksohet është se kërkesa për kreditim për nga fermierët ka qenë e lartë. Dhe po të referohemi statistikave, po flasim për muajin qershor që u mbyll, institucioni ka gjeneruar më tepër kreditim, po ta krahasojmë me vitin më parë apo vitet më përpara. Që thotë ne vazhdojmë të kemi fokus shumë të lartë në kreditimin e bujqësisë edhe në këtë periudhë. Në lidhje me masa që institucioni ka ndërmarrë, janë disa masa të ndryshme. Po ajo që doja të përmendja është oferta e kosteve progresive, çka u jep mundësi klient është një ofertë e dedikuar për periudhën e COVID-19-s, dhe kjo ofertë u jep mundësi klientëve të paguajnë kostet më të vogla në muajin e parë dhe më pas ta kostet vinë rritje me stabilizimin e të ardhurave të fermerëve apo të agrobiznesit. Ndërkohë, vazhdojmë të ofrojmë kredi në koste sezonale që shkojnë përputhje me të ardhurat sezonale të fermerëve tanë, duke mundësuar atyre investimin dhe por edhe planifikimin e të ardhurave dhe pagesave që ato duhet. Në fund, por jo më pak e rëndësishme se të tjerë, është edhe fokusi ynë, i cili nuk është vetëm kreditimi, por është edhe këshillimi. Prej dy vitesh tashmë ne kemi filluar fushatat e këshillimit, duke qenë që kemi në ose bashkëpunojmë me pedagog të ndryshëm të fushave, kryesisht pedagog të Universitetit Bujqësor, specialist të fushave, dhe ofrojmë konsultencë të specializuar për fermerët tanë lidhe me proceset agroteknike që ndodhin në ferë. Ajo që vjen për mundët lidhe me NOA si institucion është që procesi është shumë i shpejtë dhe përstak dhe me shumë pak burokraci. Zoti Rapaj përmendi në fillim që janë 350.000 fermerë, nga cilët 50.000 fermerë janë të aksesueshëm nga sistemi bankar, ndërkohë 300.000 fermerë të tjerë janë të ndoshta të pa formalizuar, dhe këta janë klientë të cilët targetohen ose kreditohen nga mikrofinanca dhe nga NOA kryesisht. Ajo që duhet të përmendë është gjatë gjithë kësaj periudhe ne mund kemi kredituar më shumë se sa 30.000 fermer. Pas në gjithë periudhën që NOA vazhdon pjesën e kreditimit të saj dhe me lehtësira lidhje me këtë sektor. Lidhje me kolateralin që u përmend si pikë, ne jemi shumë fleksibël dhe për shumë deri në 3 milion lekë të reja vazhdojmë pa kolateral, pra është një rrit që ne kemi marrë përsipër, me që Albania ka ndryshuar. Nuk ka ndryshuar gjë. Nuk ka ndryshuar asgjë, as nuk kemi prekje të normave të interesit, pra nuk ka asnjë rritje, nuk ka asnjë pengesë kufizuese lidhje me sektorin e agrobiznesit, por as për sektorët e tjerë në përgjithësi. Në raste specifike vlen të theksohet që normalisht ose raste trajtohen rast pas rasti dhe në raste specifike mund të ketë problematika të caktuar, por në overall, në përgjithësi, nuk ka asnjë lloj ndryshimi në lidhje me situatën para pandemisë. Kështu që ne vazhdojmë me të njëjtën ritëm të kreditojmë sektorin e agrobiznesit.
Faleminderit zoti Patmir. Do i drejtohesha sërish zotit Ervin, duke qenë se edhe Patmiri e përmendi pak është kjo ka qenë një periudhë pandemie globale dhe periudhë përshtatshmërie. Të gjithë në mënyrat tona, në punën tona jemi përpjekur të përshtatemi. Credence sigurisht ka qenë aktive dhe ka ardhur edhe me një produkt të ri që është paketa së bashku ofruar nga Credence Bank, por rimakëmbjen e biznesit agro. Një shpjegim të shkurtër për të gjithë ata të cilët janë të interesuar që të dinë se si mund t'i gjendet banka apo institucionet financiare në këto kushte. Credence Bank, si banka tashmë më e madhe financuese në vend, nuk mund të më zgjendë pranë gjithë kësaj periudhe të vështirë ekonomike ose sociale realisht të gjithë klientëve të saj, duke filluar që nga biznesi agro, mikro, por edhe individëve pagamarrës. Pasoje të cilat u shkaktuan tashmë siç dihet nga virusi COVID-19. Gjithsesi ne në vazhdimsi kemi zgjedhur që të jemi suport për gjithë klientët tanë, kështu që dhe këtë herë të njëjtën gjë bëm. Së fundmi, si që dhe ju thatë, Credence Bank ka lançuar në treg paketën të cilën e kemi titulluar së bashku. Kjo paket synon në rimëkëmbjen në tërsi të këtyre kategorive të biznesit, por që ne jemi fokusuar të biznesi agro. Ne mund të themi që veçantia kësaj pakete është se ne ofrojmë një financim deri në 700.000 lek, pa kolateral, pa dorëzanës financiar, dhe me norma interesi të zbritura deri në 5% nga normat aktuale që ne kemi. Gjithashtu, përveç të tjereve, mund të themi që referuar dhe situatës vështirë që po kalojmë, si dhe fakti që klientët tanë jo në mënyrë të vazhdueshme mund të qasen drejt degëve tona, kemi lënë një afat maksimal për 48 orësh deri në kthimin e përgjigjes për miratimin e kredisë nga momenti kur klienti shkon në degë dhe depoziton kërkesën e tij bashkëlidhur me dokumentacionin e kërkuar. Gjithashtu, për të qenë gjithmonë sa më pranë klientëve, jemi munduar që për gjithë ata klientë të cilët ende po kalojnë një situatë vështirë financiare, brenda kësaj pakete ne kemi një opsion ku për maksimumi 3 muajt e parë të kredisë ne mund të kemi domethënë mos pagesë principali, pra ne e quajmë periudhë grace, që do të thotë për 3 muajt e parë kredisë klienti është i përjashtuar nga pagesa e principalit. Të gjitha këto i kemi përfshirë te kjo paketë për të qenë sa më pranë dhe sa më konkurues në treg. Ofertë të cila ne kemi menduar që të jetë e vlefshme deri në fillim të shtatorit të këtij viti. Pastaj okay. Ka edhe benefite të tjera, po që janë të le të themi dytësore. Sigurisht, për gjithë ata që janë të interesuar. Eksakt. Tani, me sa gjykoj nga gjithë biseda e kolegëve të cilët përfaqësojnë institucionet financiare, nuk ka ndryshuar vlerësimi i riskut, nuk ka ndryshuar sasia e kreditdhënies, situata është e qetë, e qëndrueshme, edhe nga pikpamja, nuk është se ka tension nga pikpamja institucionet financiare. Zoti Agim, si përfaqësues i bizneseve, si përfaqësues dhe drejtues i Kash, që është organizata ombrell, e cila përfshin shumë antar dhe synon dhe tjetë zëri shqetësimeve të sektorit bujësor. Tani, gjithë kësaj kohe, ka patur, po themi, zë nga biznesi mbi problemet që mund të kenë në lidhje me financimet, janë ankuar, po themi, bizneset që nuk financohen dot, nuk kreditohen dot, kanë patur problematikat të kësaj natyre, duke qënë se kemi dhe kolegët nga institucionet financiare. Problematika është e madhe, kërkesa është madhe e biznesit dhe natyrisht në këtë periudhë ka edhe një ndrydhje të vetë bizneseve për të investuar. Ata janë përqendruar tashmë tek mjetet e xhiros dhe mjetet më shumë më të domosdoshme në periudhën që vjen. Unë sot edhe nga ky bashkëbisedim me përfaqësues të bankave dëgjova një gjë shumë mirë, një element që realisht do ta transmetoj edhe kolegët e mi, që bankat tashmë nuk kanë ndryshuar qëndrim pavarësisht nga situata, bankat do të vazhdojnë me të njëjtin ritëm të mbështesin sektorin dhe unë gjithmonë do të rekomandoja dhe do të insistoj që të bindë bankat të mos mbështesin vetëm dhe të mos përqendrohen vetëm në sektorin bujësor, por të vazhdojnë me blegtorinë, të vazhdojnë me agropërpunimin, të vazhdojnë me peshkimin,
me agroindustrin, me përpunimin e produkteve bujqësore dhe brektorale, dhe deri tek tregjet e agroblektorale. Do të thonë, të marrin gjithë filierën, edhe bletarin të mos e përjashtojnë, edhe biomedicinare gjithashtu, të mos i përjashtojnë nga ky financim. Por, të jemi realist, të shkojë një fermer në bank, nuk është aq e thjeshtë për fermerin në këto kushte, nuk është aq e thjeshtë për blektorin. Është një çështje që ne na ka shqetësuar dhe vazhdon të na shqetësojë. Jo se nuk ekziston dëshira e bankës për të dhënë kredi. Kjo tashmë edhe sot u pasqyrua, edhe sot u provua në gjithë fjalën e kolegëve aty, por realisht problemet në bujqësi janë edhe specifike dhe shpeshherë detajet bëjnë edhe diferencë. Tashmë ne jemi shumë të interesuar që masa e financimit në bujqësi të rritet. Të gjithë flasin për të rritur masën e financimit, por në qoftë se nuk rritet masa e financimit në mënyrë proporcionale dhe në çdo hall të dobët të zinxhirit, atëre ne do të kemi një problematik dhe kemi pasur dhe do të vazhdojmë kemi një problematik shumë të madhe. E veçantë kush është detaj? Detaji është që bankat i largohen hallkave të dobët të zinxhirit. Kjo quhet hallkë dobët të zinxhirit. Quhet disa subjekte në disa nga hallkat e zinxhirit, të cilat në një moment caktuar janë të dobëta për sa i përket këndvështrimit ose perspektivës, por ato janë të domosdoshme, sepse në bujqësi kjo dhe në zinxhirin ushqimor, kjo është një veçori. Dhe ne këtu duhet ta përqendrojmë vëmendjen. Pikërisht këto hallka dobta gjejnë edhe vështirësitë më të mëdha për të furnizuar. Ka shumë subjekte, të cilat në një moment të caktuar për mungesë të tregut kanë gjendje mall, por nuk kanë mundësi, nuk kanë mjete qiroje për të vazhduar procesin. Atëre këto si thua ngurcohen, por roli jon tashmë dhe roli bankave, roli financuesve është që në këtë situatë pikërisht këto subjekte mos i lëmë të konservohen. Ne duhet të eliminojmë sa më shumë konservimin e subjekteve në këtë periudhë në mënyrë të tillë që të mos na ndryshket gjithë zinxhiri, sepse pastaj kuptohet që do të kemi probleme të mëdha. Kjo është vështirësia më e madhe që duhet kuptuar dhe duhet edhe guxuar në këtë sektor. Dhe ata që janë në rregull nuk e kanë shumë kërkesën e lartë për kredi. Ata që kanë dhe janë të sigurt kanë nevojë për kredi në këtë moment, sepse nuk e kanë dhe dëshirën e madhe për të vazhduar të rrisin potencialet e tyre. Por çfarë mund të them unë për shembull për peshkimin, për akuakulturën, kur ata kanë shitur vetëm 20% prodhimit dhe kanë një sasi shumë të madhe peshku gjendje, po është një sektor akuakultura që ka rreth 25 milion euro investime, që shumë nga bankat kanë investuar në këtë, por peshku i tyre i freskët nuk mund të shitet për arsye të bllokimit të gjithë subjekteve të ushqimit social. Dhe ata e kanë peshkun, por këtu kemi një problem shumë të madh. Peshku tashmë nuk ka më eficiencën e rritjes që kishte përpara periudhës kur ai u bë gati për të ushqitur. Ai tashmë ushqehet, kërkon ushqim, kërkon sasi ushqimi, por nuk ka rritjen e peshës ashtu siç duhet. Kështu është për qenjet, kështu është për kecat, kështu është për derrat. Pra, këtu kemi të bëjmë me një detaj që duhet të qenë të guximshëm. Aty ekziston kolaterali, këto do shiten në fund fundit 0-0, ata më e keqja do dalin, por ne të mos i lëm këto subjekte që t'i lëm peshkun pa ushqim, të lëm blektorin pa ushqim dhe në të njëjtën kohë të mos kemi mundësi pastaj që të ndihmojmë edhe subjektet që kanë të bëjnë me përpunimin e produkteve, në mënyrë që ne të rrisim edhe masën e konservimit për të pasur një rezervë për periudhën që vjen, në mënyrë të mos importojmë produkte nga jashtë. Kemi një, si thua, rezervë shumë të madhe. Ne importojmë produkte blektorale rreth 200 milion euro në vit, por ne importojmë ushqime rreth 1 miliard euro në vit. Është një potencial shumë i madh që ne i kemi mundësit për ta prodhuar, por këtu ka të bëj shumë ajo që unë fola, koordinimi, ka të bëj shumë organizimi, ka të bëj shumë edhe masa dhe ndërhyrjet që ne bëjmë. Është e papranueshme që Këshilli i Ministrave dhe në paketën e fundit i heqë Ministrisë Bujqësisë 500 milion lek nga buxheti, që është i vetmi institucion koordinator, dhe unë këtë nuk mund ta quaj një gjë pozitive për procesin. Në qoftë se bankat janë në një situatë që janë biznes privat në fund fundit dhe kanë një përgjegjësi shumë të madhe për atë çka ta administrojnë dhe thonë që ne jemi gati të vazhdojmë të mbështesim sektorin agro, qeveria në këtë moment i heq 500 milion nga buxheti që ajo ka për vitin 2020. Kjo nuk është normale, por në një kohë ne kemi një ulje të ndjeshme të procesit të fondeve të dhëna nga buxheti.
nga 20 milion euro është zbritur në gati 6 milion euro për vitin 2020. Kërkesat janë jashtëzakonisht të mëdha dhe në këtë prizëm ne duhet i përgjigjemi në çdo kohë, në çdo moment dhe në kohën e duhur. Po e ri përsëris, në qoftë se ne nuk përgjigjemi në kohën e duhur, nuk ka më vlerë paraja mbas i ka ikur afati mbjelljes dhe afati vjerjes. Nuk kanë më vlerë. Vlerën që do të kishin kur ato jepen në kohën e duhur. Por ky është edhe ngërçi tashmë sepse edhe bankat kuptohet me kanë punuar me staf të reduktuar, për këtë jemi koshient, edhe institucionet e mikrokredis nuk përfituan absolutisht asnjë gjë nga gjithë ndihmat që u dhanë në këtë periudhë dhe në fund fundit ishin të vetmet që me portofolin e tyre po përballojnë gjithë këtë vështirësi dhe po përballojnë dhe gjithë kërkesat. Pavarësisht nga të dyja bankat që i kemi sot këtu ka një situash gatishmëri dhe është provuar në realitet që kanë dhënë kredi dhe vazhdojnë të japin kredi, por përsëri fermeri, shumica e fermerëve nuk mund të shkojnë në bankë. Dhe kjo është një domosdoshmëri që duhet kuptuar mirë derisa ato të formalizohen dhe kjo do të na duhet një farkohe. Prandaj unë do të doja që këto impulse pozitive që unë dëgjova sot nga kolegët e bankave, mendoj që do t'i shërbejnë shumë edhe fermerëve në radhë të parë, duke i trajtuar këto si çështje reale, jo si propaganda apo si një diçka që një reklam që bankat duan të bëjnë për ato se ato banka s'ka nevojë për reklam në këtë situatë, për sidomos për sektorin agro. Unë dua t'i falenderoj sinqerisht kolegët e bankave për këtë që ata na trajtuan, na dhanë sot ato mesazhe që na dhanë sot në këtë webinar, po edhe juve dua t'u përgëzoj për këtë iniciativë që morët, sepse është një iniciativë që ne na shërben dhe do i shërben radhë parë edhe fermerët. Ju falenderoj shumë. Ne mundem një ndërhyrje apo? Po, patjetër. Do t'ju pyesja nëse keni ndërhyrje apo diçka për të thënë, sepse unë pyetjet e mia i mbarova, pyetje nga audienca nuk kemi të shkruara, kështu që më thoni nëse ka diçka për të shtuar. Po erdhi. Thjesht lidhur me kërkesën shumë drejtë zotit Agim, edhe për informacion të përgjithshëm, duke qenë se tashmë na ndjek një kategori shumë e ndryshme ose diversifikuar e në tërsi e segmentit agrobiznesit, dhe të bëjmë e dje që është shumë e vërtet pjesë që jo çdo fermer mund të aksesojë se mund të drejtohet degëve të bankës, kjo qoftë edhe për largësinë fizike, tjerë shumë faktor të tjerë, kulturale, tjerë. Së fundmi ka rreth një vit që Banka Credin s'ka vënë në dispozicion tashmë një branch mobile, ose si që quen ne Banka Lëvizëse, dhe e cila ka mision që çdo javë, gjithë periudhës vitit, çdo javë lëviz në një zonë të caktuar ku ne nuk kemi degë, kryesisht në zona rurale, dhe i referohet më shumë agrobiznesit, që do të thotë në gjithë ato zona largë nga qyteti ose ku ne ende nuk kemi një degë për shkak të numrit të ulët të popullsisë etj., ne kemi dërguar makinën lëvizse ku ka qenë e pajisur plotësisht, pra me analist kredie, me shërbimin e klientit dhe mund bëhet çdo veprim aty. Dhe jemi ende në fazë ku e alokojmë në periudha të ndryshme gjithë territorin e Shqipërisë. Kjo është e vërtet, dhe kemi hasur dhe kemi raste konkrete për këtë. Kjo është e vërtet. Po Fatmir. Ndërkohë që ajo që doja të shtoja është se çdo fermer mund të drejtohet në as për financim. Ajo që dua të them është se të gjithë zinxhirin e vlerave në bujqësi e financojnë, duke marrë që nga niveli i fermerit, pra nivel prodhimi, nivel përpunimi dhe duke vazhduar dhe me konsoliduesit edhe më tej. Ajo që është e rëndësishme, kur përmend që çdo fermer mund ta financojmë, e rëndësishme është që shkojmë ne tek fermeri dhe jo vjen fermeri tek ne. Që do të thotë në çdo zonë të Shqipërisë që fermeri është brënda ditës, Noa e kontakton, i bën vizit në teren dhe në gjithë procesi mbyllet shumë shpet brënda ditës. Kështu që inkurajoj të gjithë fermerët, agropropunuesit e tjerë, të zgjedhin X-Pari Shqipërinë dhe e dyta të zgjedhin bujqësinë dhe të rrisin investimet e tyre
sepse kjo është armja e vendit. Mesazhi për kryer ky. Po Alban. Shtoj edhe diçka. Me kënaqësi. Pa e par, do të thonë të ndar, ajo që mund të them është që bankat janë në funksionin e supportit dhe të financusit. Do doja shumë shkurt të një paralele me turizmin, një sektor i cili gjithë dimë që ka ecur mjaft pozitivisht vitet e fundit dhe shikojmë që ka një potencial. Mbase nuk është një vijë drejt, por një paralele mund të jetë. Ideja është që të gjithë sektorët e turizëm, ajo që bën është që shtuan kapacitetet, por nuk e shtuan si diçka të pamenduar. Edhe ne shtuan mbi bazën një logjike e cila qëndron në treg. Dhe bankat, duke parë të lloj përqasje, vazhduan dhe financimet vazhdojnë në këtë sektor, i cili për momentin mund të jetë nga sektorët më të goditur, por që e ardhmja besoj që do jetë edhe tek ky sektor. Për të bërë një paralizë shumë shkurtër, një hotel i filluar me pak dhoma, 10-12 dhoma, në një moment saktuar kërkon të investojë dhe të ngrejë kapacitetin e tij në 50 ose 100 dhoma. Po kjo nuk vjen si pasojë e një dëshire, kjo vjen si pasojë e një bashkëpunimi. Hapet tregu, shikohen mundësitë e sjelljes së turistëve nga jashtë, financimet bëhen që të qëndrojnë këtij lloj sektori në këtë lloj forme të re dhe automatikisht banka ndjen sigurinë. Absolutisht kuadri fiskal pastaj vjen duke përmirësuar dhe në këtë lloj forme dora dorës, jo gjitha për një herë, bankat kanë ecur duke financuar. Për të kthyer tek agroturizmi, mbase është e nevojshme që dhe sektori agroturizmit, i cili mund të jetë më i fragmentizuar, më i detajshëm, mund të ketë një lloj përqasje të tillë, sigurisht që kjo do një koordinim, mbase zoti Agim mund ta mbajë shënim dhe mund ta sugjeroj dhe mund ta diskutoj. Shtimi kapaciteteve të mbjelljes, supozojmë në agro, me sipërfaqe të tëra që mund të përpunohen, është gjë e mirë, po kjo duhet vinë në bazë në një lloj një koncepti të strukturuar, duhet të kemi një agrobiznesi nuk është vetëm mbjellja, ne e dimë shumë mirë është dhe procesi i kurkorit, është dhe procesi i magazinimit, është dhe procesi i shitjes, janë të gjitha të lidhura bashkë dhe për më tepër do të funksionojnë në kohë shumë të shpejt, pasi mund në qofë se një nga halkat, pak me aq orientim sa kanë banka, një nga halkat do të çdoj, automatikisht edhe problematikat që do sillnin për klientët, pastaj do trashëgoheshin nga banka, do ishin të njëjtat. Kështu që në këtë kuadër, në qofë se do shtohen kapacitetet, të shtohen në një logjikë që edhe të shikohet dhe fuqia punëtore e cila suporton këtë lloj rritje, shikohet dhe pikat e magazinimit bëhen pjesë e këtij supply chain ose një rrjeti që ne quajmë, të shikohet dhe mundësitë që të futen lojë aktorët eksportuesit ose klientët e mëdhenj që marrin benefitet e këtij produkti që në këtë rast është agro. Kështu që në këtë kuadër mbase do ishte mirë që edhe vetë e kuptoj që shifra 300.000 të palicensuar është diçka shumë e madhe sot, por gradualisht mund të jetë diçka që mund të formësohet në një lloj mënyre, të futen ato në librat fiskal të shtetit, të kenë mundësi që të lidhin kontrata afatgjatë dhe për produktet e tyre që të bankat kryejnë siguri që produkti i tyre do ketë të njëjtë ardhmë dhe jo të gjendem para një fakti që mund mos ketë garanci për shitjen, e cila pastaj banka përkthen në një risk të shtuar dhe një problematik. Kolaterali është gjendet një mënyrë për ta suportuar tek pjesa kolaterale, sigurisht është faktor shumë i rëndësishëm për banka, pasi kuptohet që rregullatori kërkon që fondet të mbrohen në një formë nga investimet e keq menaxhuara, por gjithsesi me garancitë e Berzhit edhe kompanive të tjera që janë bërë aktive së fundi mund gjenë një formë. Kështu që nuk do mendoja që vetëm kolaterali ishte një pjesë, por edhe forma dhe mënyra se si organizohen vetë fermerët për të filluar produktin nga mbjellja deri në shitje që përkthehet në cash i cili suporton dhe borxhin, por edhe fitimet e tyre, tjetë e gjitha e qepur ose qëndizur, që se mund të thëmë të lara. Vetëm këtë sugjerim, e kjo është pikpamje e një këndvështrimi të riskut të një banke. Shumë faleminderit, zoti Alban. Unë mendoj që i kemi ezauruar pikat më kyçe, pa tjetër që një webinar nuk është mrekulli bërës, por një informacion e kemi për cilë, dhe unë jam optimiste pas këti webinari për situatën e sektorit edhe në vazhdimësi, duke uruar shumë që edhe nga ana globale situatat të shkoj drejt në analizimit.
Ne do mbetemi në kontakt, e di që kemi patur mbështetjen tuaj edhe në eventet që kemi kryer fizikisht, Credence Bank, OTP, NOA, kemi patur mbështetjen e Zotit Agim me këshillimin e tij edhe me gjithë pjesën organizative. Kështu që ju falenderoj edhe një herë për të qenë pjesë e këtij paneli sot dhe mbetemi po prap bashkë edhe për organizime të tjera të kësaj natyre që janë le të themi me një rol goxha të rëndësishëm për informimin e target grupit të synuar. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit të gjithë tjerëve. Sure.